Shqipëria dhe Greqia janë në rrugë të mbarë në zgjidhjen përmes dialogut të mosmarrëveshjeve të cilat kanë shqetësuar të dyja vendet. Ditmir Bushati ka vlerësuar këtë takim si të fruitshëm. Shqipëria dhe Greqia janë në rrugë të mbarë në zgjidhjen përmes dialogut të mosmarrëveshjeve që shqetësojnë të dyja vendet dhe kësaj fryme i shërbeu edhe takimi i Rama Tsipras në New York. Ministri i jashtëm Ditmir Bushati në një intervistë të dhënë për Zënin e Amerikës e vlerësoi këtë takim si të fruitshëm. Ishte një takim i fruitshëm. Një takim njohës dhe besojmë që shton mundësinë për një kontakt edhe më të thelluar në nivelin e dy kryeministrave, i cili është mjaft i domosdoshëm për të adresuar çështjet mes së dy vendeve, ka thonë Bushati. Në marrëdhëniet mes Tiranës dhe Athinës ndodhet në mes çështje kufiri detar dhe ligji i luftës. Marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Greqisë do t'i konsiderojë të mira, por jo aty ku ne do të dëshironim që këto marrëdhënie të ishin. Besoj që është edhe një shqetësim i palës greke për të identifikuar rrugët që do të përmirësohen edhe më shumë marrëdhënien ndërmjet dy vendeve tona. Ka patur zhvillime pozitive gjatë kësaj periudhe, siç është adresimi i çështjes së toponimeve dhe riaktivizimi i komiteteve të përbashkëta, ka thënë Bushati. Ministri i jashtëm shqiptar foli edhe për fluksin e emigrantëve. Ai tha se Shqipëria është një vend me kapacitete të kufizuara në pritjen e tyre, por shtoi se po punohet bashkë me organizata dhe shoqata ndërkombëtare për të gjithë skenaret e mundshëm. Njëri prej të cilëve është edhe ai se me ardhjen e dimrit, vala e emigrantëve do të zhvendoset nga Ballkani Qendror drejt Perëndimit, ku moti është më i butë.